Përshëndetje të dashur nxënës. Në kuadër të fushës kurrikulare, gjuhët dhe komunikimi, nga lënda e gjuhës shqipe për klasën e 6, do të zhvillojmë njësinë mësimore dy ahet në fushën e shkret, me ju mësimdhënësi Fatmir Morina. Rezultatet të nxënësit për orë mësimore. Lexon tekstin rrjedhshëm. Dallon përshkrimin. Di të krijoj një përshkrim. Fjalët kyç, përshkrim, dy ahet, kasolle. Burimi, teksti gjuha Shqipe 6, faqe 31. Të dashur nxënës, hapni librat tuaja në faqe 31 dhe do ta lexojmë së bashku tekstin dy ahet në fushën e shkretë. Jeni gati? Pamja shtrihet largë në një fushë që ka mbetur nga liçeni i madh dhe i shtërruar. Drurët e vetëm janë dy ahet në anën e djathtë të fushës së shkretë. Një rrjet gjumi është varë ndërmjet dy drurëve dhe një kasolle druri që ndron prapasaj. Nga romani Gropat e autorit Lois Saar. Përshkrimi. Teksti më sipër është një përshkrim. Përshkrimi paraqet gjëra, dukuri, sende të orientuara në hapësirë. Duket si një fotografi. Pra teksti i tillë quhet tekst përshkrues. Gjatë përshkrimit realizohet procesi i të vërejturit në hapësirë. Shërben për të përshkruar njerëz, veprime, gjendje, objekte të ndryshme, por edhe procese, duke përdorur fjalë që krijojnë një pamje në mendjen e lexuesve. Përshkrimi është pjesë përbërëse e një tregimi. Përshkrimi paraqet tiparet fizike dhe shpirtërore të një njeriu, karakteristikat të një kafshe, të një objekti, atë një pejsazhi. Në përshkrim përdoren shpesh foljet jam, dukem, kam dhe mbiemrat. Sigurisht ju e dini që folja është pjesë e ndryshueshme e ligjëratës, e cila tregon veprim a gjendje, ndërsa mbiemri është pjesë po ashtu e ndryshueshme e ligjëratës, e cila tregon cilësi a karakteristikë të emrit. Kosova është veçanërisht e bukur në këto ditë nëntori me diellë. Shikoni, në këtë fjali, fjala është dhe fjala e bukur është jezuar me ngjyrë më të zezë. Është folje dhe fjala e bukur është mbiemër. Në përshkrim përdoren kryesisht e tashmja dhe e pakryera e foljeve. Pran dyqanit të vogël ishte një pemë e lartë. Tani aty jeton një familje e madhe. Folja pra ishte dhe folja jeton. Dy ahet në fushën e shkret. Shikone të dashur nxënës tekstin, po e shihni që disa fjalë janë të hjezuara me ngjyrë të kuqe dhe disa me ngjyrë të kaltër. Pyetja për ju është, çfarë janë fjalët me ngjyrë të kuqe? Sigurisht që e keni përgjigjen edhe jo, fjalët me ngjyrë të kuqe janë folje. Shtrihet, ka mbetur, janë, është varë, qëndran. Çfarë janë fjalët me ngjyrë të kaltër? Fjalët i madh, i shtëruar, e vetëm, e djathtë, së shkret, janë mbiemra. Ku vendoset përshkrimi? Në fillim të një tregimi kur përshkruhet vendi, rrethanat ku do të filloj veprimi. Ky vend mund të jetë si pas rastit, një pejzaj, kodër, mal, rrug.
një mjedisi mbyllur, një shtëpi, dhomë, klasë e tjerë, në brendit të një tregimi, kur prezentohet një personazh i ri, e paraqesim duke përshkruar pamjen fizike, gjestet, qëndrimet, pra portretin e tij. Në ekran kemi një tekst tjetër përshkrues. Unë do ta lexoj, ju lutem më përcjellni me vëmendje. Terri u derdh, e një rig e praruar e rrizeve të hënës e lau kreshtën e malit. Luginën dhe u ngrit poshtë. Atje mbi syprinën e lëmuar të lumit që rimon buzët dredharake të fushës. Çdo gjë është e lidhur e shtrënguar mirë e mirë nga pejnë të qëtsis, nga pejnë të kësaj heshtjeje, e cila është e rëndë e palëveshme. Edhe qyqja heshtë, as bulku nuk dëgjohet. E dëgjuat? Shikon edhe njëherë, tekstin njëjtë, po disa fjalë janë hjezuar me ngjyrë të kuqe dhe disa fjalë me ngjyrë të kaltër. Pyetja për ju është, çfarë janë fjalët me ngjyrë të kuqe? Sigurisht, përgjigjen e keni, fjalët me ngjyrë të kuqe janë folje. Çfarë janë fjalët me ngjyrë të kaltër? Po, fjalët me ngjyrë të kaltër janë mbiemra. Të dashur nxënës, kjo ishte njësia mësimore për sot. Ju faleminderit e mirëmbeçje.